Shapur për qërkullim, aksi thuman kashari kategorisa. Mjetet retro ishin ato që inauguruar në aksin e ri, i cili pritet të lehtësoj ndjeshëm trafikun sidomos në sezonin turistik për shkak të fluksit të lartë të vizitorve që vinë nga rinë asë. Të pranishëm në ceremoninë e hapjes ishin kryeministri Edi Rama, zëvendës kryeministre e njëherësh ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, si dhe ministre e turizmit dhe mjedisit Mirela Kumbaro. Kryeministri bëri të ditur se të gjitha segmentet nga Muriqani deri në Vlorë brenda vitit 2030 do të përfundojnë. Rruga është një vend ku të gjitha bashkë që duan ka frekjet me syrin e imaginatës qëfarë Shqipëria për në 30, mu të ashojnë, sepse brenda saj periudhe e gjithë të rruga nga laks në Muriqani deri në Vlorë do të jetë kështu. Ky është korridori i blu. Zëvendës kryeministre Belinda Balluku tha se ky është një korridor që lidh veriun me jugun me korridorin e 8. Kjo është një rrugë që nuk i shërben thjesht trafikut i cili prodhohet nga drejtuesit e automjeteve shqiptar, por të gjithë turizmit, duke pasur parasysh se është një korridor i cili lidh veriun me jugun dhe sigurisht ka edhe një lidhje me korridorin e 8, që është një tjetër korridor që ne po ndërtojmë në këto momente. Në datë 5, ditën e premte në orën 10, në dy krahat e tunelit do jetë hapja e madhe e tunelit Llogaras, një tunel 6 kilometra, i cili klasifikohet në tunelet e gjatë europian, një tunel për cilin jemi krenar. E kemi mbaruar para afatit, afati është fundi i gushtit 2024, ne po e dorëzojmë për të thënë të drejtën 2 muaj para afatit, gjë që s'ka ndodhur kur më parë. Kryeministri informoi se rruga e Tiranë-Durrës do të bëhet me 4 kursi. Do kohë që rruga e Vjetër Endrozit do të mbetet ajo që është, por do të jetë një rrugë turistike, panoramike, e cila do të mundësoj një kalim alternativ, por edhe nuk diskutohet një qarkullim shumë më të këndshëm në atë segment. Aksi Thuman-Kashar është një ndër akset më të rëndësishme në korridorin blu, që pritet të pasohet me ndërtimin e segmenteve të tjera që janë pjesë e kësaj vepre. Kalimi në këtë rrugë do të jetë me pagesë, vlera e së cilës do të varet nga lloji mjetit, por që nuk do të jetë më poshtë se 2.1 euro. Kjo tarif do të përllogaritet çdo vit dhe kompania private do të mund të rrisë atë në varësi të luhatjeve të kursit të këmbimit lek euro, por do të ketë edhe rrugë alternative dhe kalimi do të jetë pa pagesë për qytetarët. Ky segment i paraprin trikantiereve të reja Thuman-Milot, Kashar-Lekaj dhe Lekaj-Fier.